Klubi Suarekës do tjetë për her të pare pjesë Superligës së Kosovës pasi u shpal kampion e ligën e parë. Por ende pa filluar kampionati, problemet për këtë skuadër kanë filluar. Klubi i cili u themelua vetëm para një viti nuk ka qasje të plot në stadiumin e qytetit, meq komuna ja kishte dhënë shfrytëzim për 10 vjet skuadrës tjetër, po ashtu kampion e Ballkanit. Sirtar nga klubi Suarekës nuk folën para kamerës, me gjithat televizioni pati qasje në kërkesën drejtuar komunës. Pasi kemi arritur të njëjtin status ligjor dhe sportiv me FC Ballkanin, kërkojmë që të trajtohemi me të njëjtat kritere dhe mundësi si ata. Kjo do thotë qasje të papenguar në stadiumin e qytetit për stërvitje dhe ndeshje, si dhe përfshirje në vendimarrje që ndikojnë në përdorimin e ti. Teksa tha se po bëjnë gjithçka për të ndihmuar klubet e qytetit, kryetari Bali Muharremaj tregoi për një zgjidhje alternative që mund të ofrojë komuna për këtë problematik. Ne një stadium që kemi, që shfrytëzohet prej dy klubeve ku i luajnë lojnat, është dhënë me asamble komunale, domethënë është vendimi i asamblesë komunale dhe unë jam kryetar që duhet të zbatoj ligjet. Klubet fëqësore ka kom thonë me bën një kërkes, po më ndomi një stadion tjetër kemi me një fshat, spaku me ndërmarë masa dhe ta edhe nasi komune edhe federata futbolet, spaku me shtin sistem për mikri ushtrimet. Për ndryshe, lojt kanë më lujtë në stadionin i shtetit që momentarisht e ka një klub në shfrytëzim për 10 vite që ka dalë një vendim nga asamblea komunale. Ndërka që zyrtar nga Ballkani për mes telefonit thanë se pagesa për shfrytëzimin e stadiumit është simbolike. Në lidhe me kërkesën e skuadrës tjetër për qasjen e stadium, shtuan se është kompetence komunës.